Me zbulu sot, që publiku nuk e di. Për Kaderin, naj ves, naj diçka që. Kallzoj një sen për punë ma mirë? Hajt. Okej, e kam marrë një ofertë për Kanal D në Turqi. Edhe po shpresoj të bëhet diçka shumë mirë. Wow, kjo është një ekskluzive shumë e madhe, Kader. A më lejohet me të pyet pa shumë ajo? Ja. Ja, okej. Jo, le të Na vetë prifte qaq. mara, pra, na shoshnia të thonë, na prifte mara se him paket edhe na. Kështu që para se me vazhdu, Kader, me pyetjet, është koha për një sfidë. O, është e rrezikshme në sen? Qërem. Atë pi pak ujë. A ban atë muzikën, veç pak po du, të cila ka merë muj mu afru, të dyshi, nishi, treshi, atëherë mos e këshyr televizorin, nalë në këtë televizor, shket e treshi. Atëherë, ka me gjithë shka kena shti që të më kuti, po qërun shka kam. O, është në sen e.